Për shëndetje, me dy të fëtuar të veçant, këtë në këtartë të radhës do t'ja kushtojmë për jetimeve të Ramazanit, ardhur nga dy të rinjë, dy artistë, Dardan dhe Ariana Gushi. Mirë se u kam në studio. Mjësë Jemi po thue se në të një të mosh, unë mund t'jem pak më i madhë se sa ju. Me gjitha të për jetimi i një Ramazani, kur je i ri, ka të veçantat e veta, sepse dinamike e jetësore është të tilë, besojnë dhe bashkoni me ju në këtë mendim që edhe të favorizonë, po nga njerë edhe të pengonë, dhe vare varë të ngjo uh, se ku të gjenë dhe në që moment të të gjenë këj, kër vjenë Ramazani. Uh, personalisht do kujtoj e ato Ramazanët kër ishim fmi, ne e kemi pas nëndjetës, por edhe pak para nëndjetës për shkak të një tradite fetare që kanë qenë një vërtet një gazment i math për fmiët. Pas taj duke uritur dhe nga dalë, edhe Ramazanit duke marrë dhe një vedje tjetër. Dhe do doja që të dija dhe për jush se si kanë qënë filimet e Ramazanit, nëse ato kanë qënë filime në botën fëmirore, apo kanë qënë të më vonshme. Do të filoj me ty dërdan, sepse me sa më the nuk pa. ka qënë dhe aqë tradit në familjen të uaj. Jo, të shqiptarët e Kosovës, pa. Ramazani ka qenë tradit, Thash për praktikimin po, e namazit. Po, po, e, familiar, po. Në kuptimi familjarë të dhe personal. E, po, e kujtoj shumë mirë, ka qenë për me këzemi madhë, dhe gjithë fmi tonë, ëna dinë shumë i prishë shumë kandilat po. në ndezë, me i lejmë rrënë, kjo ka qenë para luftë, se në atë ko, ora, kishë problema me vakti, kishë probleme dhe për vaktët, kështë që gjithë mundë fmi kanë qenë këtë kërjeri, mm -hmm. që e banim lajmin, që e erdi iftari, dhe ajde të bajmë Kështu e mbaj mend, e mbaj mend një atmosferë shumë të ngrat familjare, bashkimit të ndryshme me fisin, me familjarë tjerë, që mbledheshin për aty në sofrave, që dukeshin në sasi jo shumë të më mëdha, sepse në atë kohë ishte mirëqenja më e kofizuar, por të mbushura shumë me dashuri, me, me knatësi dhe gësmen, atmosferë që e bënd bon e Ramazani. Mm -hmm. Tu kanë qenë kujtimet e mia fëminore për Ramazanin. Pastaj ai Ramazani vetë dish fetare, pas taj... ka të dishëm uh -huh. e vetë dihet fetare pastaj. Ka qenë në adoleshencë. Uh -huh. Ndoshta në adoleshencë më vonë jo shumë vonë, të të më të çar, 7 vjeçar kam filluar me me agjëru Ramazanin rregullisht. Kam provuar më parë, po nosta ka qenë në një konvestrim sfide, si i mm -hmm. ri tash mund ta përballoj, më duk një sfidë interesante, më pastaj ka mosha sot me veçarë, sot veçarë nuk e mbaj mend, kam fillu të jem a gjeru si regull, me bindje, edhe... Po, me atë vedinë fetare të regull. Me vedinë fetare, edhe i vetëm në shpi. I vetëm në shpi kam qenë në Ramazanët e para, tash jo, tash jemi gjithë familja. Jo i vetëm në shpi filmi, e? Ja? I vetëm në shpi. <laughs> I vetëm në <laughs> shpi, i vetëm, i vetëm, <laughs> I vetëm <laughs> në agjerim. I vetëm në agjerim, bukur. Uh, Arjan, Të e ke pas trendin e raportit më në gjërimin? Dhe të nëmë, që moshën e, fmini, e fminis, po. faktikisht që këm kallun për shef dhe në moshën 10 vjeqare, mm -hmm. që të nëmë ka qenë 3 ditë, Ramazani gjithë më gjërimin, për unë e këm pas të gjamin, se në bërë qëpis, në bërë që një murë që në ka ndohë për gjamin, edhe gjithmona e pjesa që për venja dardani që kena prit gjithmona jashtë për një prit më ndesë kandilat, u kalën kandilat, kandila, u bojftar, bile kemi pas edhe aty një pjesë që kodur afra, ka ko qenë edhe pjesa me Daul, kër e kam shkrik arot Daulit, edhe kemi shkuna për shpija dhe ka pas lezetin e vet E ta është një lahi që kena quma Ademin është që e ka titullin Era Ramazan. E ka titullin ka ilahi. Pa. Po. po Era Ramazan, mm -hmm. se faktikisht për nëm kohën e Ramazanit, qoftë në për sofra, kur tullësh, qoftë në për familje, kur të shkojsh mëndajt, e ka një farë lezet, si do mos për para, ka po për tash, nuk është që më ditë sa nuk eksista në ajtë njerëzit që agjerojnë në fjara. Kështë që ka njerë ka rast edhe jashtë Ramazanit, kur një loj aromë në ashtë a erë në ashtë a të ka vë, ose një farë erë të supës, kur e ndinë, dhe që do kështë që është Ramazan. Kështë që si fmi, kena e kena do shumë, kështu që nështë të që qëve qaj e ka bo që me jetu me një farë frimi islame, sa do koftë nështë që s'kemi pas shumë një uri që e kena pas, na kena post, pa, e kena pas pa e apo mujnë një një ditën e parë të mesme në dhe të fundit si fmi, ose natën e kadrit kër e caktu parafërtesh kër mund me qëllu me atë vaktin e Ramazanit, po shtu do kofë të jemi rri që atë frimi, edhe është gjithmonë që e, na, na këthen kujtime mbrapa, po edhe nështë në të qaj e nga ka bo për më kondë të ata që jemi islam dhe besojmë në që familje. Uh, e kemi kaluar Ramazani po thuj në qëfar dhe lojstin, që nga i fëtoti temperaturat e ulta dheri të këtë vapa e madhe. Ka pas në indiferencë të shia, po Ramazani, si më thënë atë uh, shien e vetë është mbi këto diferenca edhe klimaterike, edhe, ose edhe të orarit, për shemë, në dikur në dimër qëllet më herët, <laughs> në verë. <laughs> Më vonë. Po, më ndoj që ata që a gjëroj nuk e bojmë shumë të malë, dhe këtë mund zakonisht hmm. ata që ku e ata që sninojnë, o dhe të një shumë gatë, shumë gatë, edhe ata zakonisht nuk sninojnë <të> heqë. Kështë që ata që a gjëroj nuk e kanë shumë problem kohën, ndashtë ta ma shumë mund më konë kjo punë pak ma lotë me për ata që punojnë rarët shumë të ose që punojnë ndërtim arrij, ose punë në në ndryshme fizike që ndashtë është për me pak lodhje, po besoj që zotë jepsh probleme dhe aty në shumë a shumë. Po, pa që nështë të qomim 10-11 ditës. Po, sëpse në, të gjeni Ramazani dhe në angazhime, në angazhime pune, me që jemi të përafur disi në fushat tonë, nuk e di nëse edhe ju keni kaluar Ramazan me projekte, me projekte pune, madje unë do të rëndisja një dhe Ramazanët më të shishëm timin një projekt me Fatmir Mujën para 10 vjetësh edhe ka shqenë gjysa e Ramazanit vetëm gjirime gjirime, pra ajo gjua teknike, kamera njëra, tjetra, mali, këtu vend gjirimet edhe unë e kujtoj me nostalgji edhe do dëshiroja që kujtoni me nostalgji për shemë unë një Ramazan të veçan për këtë këto ose arsye, nëse mund të kujtoni nga e kaluara. Në është ako shumë për momentin nuk këtë i që ka me të po si do që tjetë që një kodë gjatë, në ta më thonë që një 7 vite, Ramazan unë e bëjë pa udhë, nuk bëj punë, Ashtu, e? Po, nuk bëj punë, se mm -hmm. për këtë punës teme që e bëj në për koncertë të ndryshme. Po, po. Kongë në shtamu, me bëjmë me shkru tekste, mm -hmm. po jo me, me, shkuna për koncerte, me mm -hmm. për shku në për koncertë me utu, diko. Që që kam qef mas shumë mu përkushtu për këtë Ramazan, me, me marë se vabë sa më shumë që kena mundë qi, me u enë familjaresht me shku me mbajt lidhe të fare fisnore, me thirë shëshnit, ndryshme në, në qofë në shpe, qof, në restorane, dikon me umledhë për iftarit ndryshme. Që që ka shumë kujtimi, po nuk po di shka nërsa dërdojnë, për shka i bjenë mërë në një. Jo, nëse të kujtojnë në një pisot, ti mund të thuash, se për momenti do shtë të kujtojnë. Po, për momenti së për di, jo. Po. Këmë të kje pjeca e privilegjume, që edhe unë, kryesisht në Ramazan e këmë pasë pushim, nuk kemi mirë me shumë projekte pune, e kemi pasë këtë lëks me e pasë pushimin, që që nuk është të kejtë njerës, Po linë atë që tha, a ka mes Ramazanëve së të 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 unë ndjej shumë ma shumë atë të dverës. Mm -hmm. Se ndonjëherë njëherë ke muj Ramazanit veqot ma gjerim, po jo vetë ma po. Ajo është ajo që e veqon. Edhe a gjerimi ndo është shumë i letë nëse është si të mos tash që është ofër kërën kërë është ma ofër iftari edhe ndo ndonjëherë ndo që apo ja dhajmë hakin sa duhet a gjerimi ta... A ishte kjo lodhje që duhet presim shpërblem, sepse më lodhje shumë e vogullë e ndonjerë e shioj ato të verës kur është pak po më gjatë kohë. Më gjatë ko, edhe lutja e para mm -hmm. e para iftarit ajo e do se edhe ujin kur e pin është ka një shije tjetër. Vjen një mm -hmm. e ndjej më shumë. Realisht i mm -hmm. ndjej ato të verës më shumë. Mhm. Mm Merr malli ndonjëherë për agjërimin dhe kam nostalgji për agjërimet e gjata në stinën e nzeta, sepse më ndjej edhe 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 një pastish shpirtëror, edhe një, një afërsim me Zotin më shumë në në ditë më të vështira, kjo është në të e njeri ju, që në njëherë kur të ndijet më, më i dobet, e shetë dopsin më të madhe që e ka dhe kër është i fort. Andaj, me ndaj që Ramazani kër është në ditë më të gjata, unë kam një ndjesime të mirë, kam një nëstalgjime të madhe për atë alloja gjërimi. Êshtë mm. interesantës që Ramazani të rejtë shumë këndë, mi po jo shumë, shumë këndë, ose një pjesë të tyre mjaftohen me përjetimin e Ramazanit, a gjerimin, këtë mund të shpjegojnë shumë mirë dhe ato që janë hoxalar, janë njërës ekspert të kësaj lëmije, që i njojnë më mirë shpirti njërzor dhe i njojnë më mirë sigurisht dhe fenë, sëpse shumica ose të pak të ne që jemi këtu pra kemi kaluar periudën e agjerimit, por pa qënë të futur plotësisht në fe, pra papas dhe adetit e tjera, kur i thonë, oh, të shtyllet e thay. tjera, ndërsa ka prej atyre që s'ka njohur asë Ramazani, se që është asë i obligim tjetër, dhe pranojnë islami dhe pastaj vinë përjetimet si që është Ramazani, si që mund tjetë haji, por ndërko, ose ose mund të bëhet shkak. Një kalim, një përjetim Ramazani, një agjërim dhe mund të prekin dhe fejnë. Ashtu si që ka ndodhur që një rrugë haji me synime turistike, ka rezultuar në fund me, me pranimin e fes. Pra përvojat janë, janë të ndryshme. Do doja Me vjerë, si e gjykoni ju atë... Qfar do të thonit ati që realisht? E mba në Ramazanin, mirë po nuk është tërsisht me fjellë me një pjesë të islamit, por oh, nuk e merë pjesë në tjetër. E <laughs> Po jo i dhatë për Po, pa, s'ka problem, s'ka problem, mi nuk ka asilë dhe problem. Realisht, realisht, një diqka që që ndoni herë më ndovë që po e mangëson mujë në Ramazanit, është identifikimi vetëm më agjerem. Uh, ndoni e shqijet vetëm ke pjesa e sfidës, teorisë, të, të etjes, dhe jo ndoni herë mësimet që i bjenë këmuj. Një, jo ndoni herë substancë që e përmbon mujë Ramazanit. Dhe këta e kom vrejt shumë edhe të këtë shëqëria jonë që jetojmë. Që shumë njerëz, shumë gjëra, në këtë rrasë për muajnë Ramazanit, shijet si përfatsisht. Dhe normal që edhe shija mas një shumë si përfatsore. Për e thamë edhe unë në mujtë në vitet e para të Ramazanit, kur e ed identifikoja Ramazani vetëm për një agjerim, ndonjëherë, njëherë, ditet e fundit u lodhja shumë. Ndërsa tash, tash, një këndë vështrim më të gjërë që mund të kemë për, për muajnë e Ramazanit, unë është një muaj që është një përgaditje për një mëtë muaj tjerë. Mm. Realisht edhe, edhe fryma që eksistën në Ramazan, është gjithë shka ma e letë, edhe për po e konsiderojmë e ndalesat që janë Ramazan në esencë të lejuara gjatë muajve, jashtë muajve të Ramazanit. Ujë është i lejumë, ushqimi është i lejumë, por Zotin ashtë një sfit neve, që të mësojmë në këtë muaj, si duhet rezistojmë, ti frenojmë dëshirat për ujnë, dëshirat për bukën, që pas të mujtë të frenojmë dëshirat e liga, që pas të mujtë ti frenojmë ato që në një moment saktum Na mund më tërheqë e guja jonë drejta saj, të dim dhe të kujtojmë Ramazanin se si kemi rezistuat ndaj dajgjërat që janë të lejuar në substancë. Dhe nëse shqipit për një prizin më gjon, të gjonë, muaj Ramazanit është muaj i shkollet për muaj tjerë. Dhe nëse dikush e shën nga ky kënd vështrim dhe fillon ta studiojnë nga ky kënd vështrim, u mendoj që është ska është, gjas pastaj të mbetet vetëm te Ramazani. Ska gjas, vetëm të kufizohet as vetëm të xherimi. E drejt, e drejt. Si e shikoni ju këtë aspekt? Unë mendoj që dikush që njeh vetë faktikisht që është besimtar, që është fetar, që praktikon fen, nuk ki mundësi ose nuk ki nevojë me pyetje, ta kemë xheru. Po, është. A, do është kja, që, po, do po ka rast kur dikush agjeron, nuk bëna mazë. Pa ai që bëna mazë, s'ka shansë nësë me agjeru, vëqë nëse ka në më problem shëndetsore, fjale. Edhe, është diçka që, po thomë, më vare që, që shë përjeton Ramazanin, që përjeton edhe agjerimin, kështë që a i që ja dim vlerën, në nuk bësoj që mund me lonë pas dore, edhe mësë më që, që dhe, me agjeru. Që është edhe, me ditë që ka të mira Ramazanin, kështë me pasë që ja <laughs> më Sa në mm -hmm. so, so falë zotit, dhe më thonë, so është nata e kadri që me so muje shumë sa në tjera që Ramazan të përmena e frenojnë vetën për shumë sene, me ki u është, shef di shka vetë syni vetë, ullet po se të din që i jetë u bo një sakrificë. Goja ndalët, që ato kovë më, më të nervëzun, dhe është kështë në moment sa këtu të kapin që shtojnë ato. Pra është një kaliti e jeshtë zakonshme e vetë vetës, e shpirtit, e gjithë shka të në pa ujë, pa buk. Hmm. e. Në kërë vishë me pa uje, pa bukë, me po hashtë ashtë i fëtara, dhe së po livritë që hajmë dhe vëtë anë dhe <laughs> që që i ka ato peripetit e që edhe kohën e taravive, të aravive, pa, ma vonë edhe namazin ato që botë, kështu që, që a i ke po bo, kur botë, për shemë të bajram, për shemë të sunë për veti për flasë, se nuk e di për krejtë për, për veti për flasë, si të qonë pjetë ujë, për bajram, kur qonë në shku si do mos, kur këthejnë në pijamis, me njerë ujë në pjetë, a 30 dit, asë se kom, <laughs> se kom, se kom fjall, Pra ta mam ka një ndikim ujnor të këshpirti njërzor atmosfere Ramazanit. Ne nga njërë të ndojmë të edhe me, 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 me logikë të oksore duke uh, duke përmëndur ato afërsin, familia, njërzit, iftaret, atmosfera, por ka, ka të mamë një ndikim minor në shpirtin një të mujë Ramazanit i cili, lidhet me një sakrific, pra kanë thel një sakrific, po ndërko ka një lumë të pa, pa përshkruar. <gjubi> por, <gjubi> o shumë, dhe më dhëmë për me ajë që e përjeton, ndoshtë edhe nuk dinat që ka me thonë ato që e ndjenë. Mm -hmm. Shë që është për me është 30 ditë që kanë thonë që shë e kini po, që e kanë vetë hozë më ndokët më lajakupin, a nuk e ditë se dhe në hozë gjëramet shpirë të pasë, që kanë thonë që shë e dinë që lidhën shëjtan, edhe dhe kanë thonë, hajtë kështë gjamit në Ramazan, e dhalim asë Ramazanin. Shumë i qartë, shumë i dukshme. Po, dhe në që të po, po. po. uh -huh. dhe e në që edhe është, dhe në plotë, në gjdo Po, vini nga një bot në e famënyre që kura pronë Ramazani, bëhet edhe është në fokus të gazetave dhe rubrikave rozë për këngtarë, për artistë që a gjyrojnë. Një njëni prangës e bote, realisht nuk ka dyshim që ato nuk janë as pohime dhe as përitime hipokrite, ato i ndjenë. Hmm? Për që nuk ka, ka gjasë. Po do të thoja, me që je brënda saj, uh, uh, qëfarit të e reqë të kramazani? te ka gjërimi ata dhe ato kolego se ato njërës që vërtet ndoshta nuk janë të regullë si besimtar, por që kur vjen Ramazani, thajmine, mashallah, e lam dhe i la gjëron. një shumicë e madhe, se vërket punës të nëtarve, një shumicë e madhe a gjërojnë se kur vjen kohë e Ramazanit a gjërojnë, edhe më thojnë, ose thojnë këtë një a gjëru gjithmonë edhe për para, prej vogë, a gjëroj, kështë që ka po më të ndryshme. Po praktikimi i fejës si jashtë Ramazanit, ndështë të mund qenë të disa pak ma i mangët. Si ma i mangët. Që që kërë ma thë, të këto që me të ketojnë, që shuinë dhe me thonë për talet ndryshme, që qërë që më shuinë për këtë punë, në këmë shuinë për diska që i bëjtë domë, diska kërë për këto, edhe i shala shuinë gjithë monë. Po ka bëtë sralë të kërë për shemblë, ka në thonë kretë në regullë për pëse për përmen fejen, për mu për shemblë, në kongë, që në kom përmen, në kom përmen, në kom përmen, në kom por dhe e praktikoj, unë jetoj me të, pëse mos me më përmenë. Dhe të ke fundit nuk është feja për me omajt në gjepë, është për me loti ka thonë për hapen i fejnë, mëse mani ato. Shë mm. që, që për atë mundohëna me të regu tjereve, që jëmë të undi mirë, kom qepë dhe ti me undi mirë se une. Dhe së kom qepë me padi ka me thonë, une për falë, në ishë Allah kësë falë, të shkaj vishë në në gjenetë. Kom qepë me afru se cilin, pa dalim. Shkarën si ashtë këngtar, o vetëm një person që e një kom qëtë mi pon këtë rrugë, se kjo rrugë është ajë që nështë adhe zbutë edhe bon këtë jetë njëri. Mm, e bukur, vështështë. bukur. Po, më që edhe po, po, po ftyra publike, të kulturës, të artë, i, i takojnë këti populli. Realisht, në shumitin rrata ato edhe që janë pasyre e popullit. Edhe në më ndaj që kjo është praktik edhe ma e gjonë. Shumit e popullit tonë ka një reflektimet ma në Ramazan. Që është për të vlerësu për të kritiku, ose për të përmisu që matë, matë kjo vazhdimësi, matë kjo reflektim, kjo ndjen fetare, sepse në ditës, ndjenja fetare ka të bëj ma frimin me Zotin. Dhe shpirat janë të kryuar të kënë nevoj për këtë frem. Kështu që Ramazani e ofron më fëqishëm se shumë, shumë më fëqishëm se mujtë tjera. Dhe vrejhet, vrejhet edhe të këtë, vrejhet edhe të këto, për andajtë në duke të në duke dhe shumë normale që, që është, është më edhëkshme në mujnë e Ramazanit që ka një reflektim në barë shëqëror, shëqërin tonë, onë, dhe normal dhe reflektojnë në të fyrat publike, të yjet, të këngëtar, të aktor, të artes ndryshëm, politikanës të qatë dhe qoftë, që ka një, një, një rikëthe më shumë të këzoti. E tha dhe shem dhe me parë që është Po, po, po uh... Më laja kupin e kupi këri dërshim që si ndihë shë i tante Këshirë të keqë është rria reflektimin që e bjenë kë Edhe unë që vi nga, nga bota e redaksive me, me bota e lajmit Edhe kur vi Tani unë nuk jam në ato vitet kur punojë në për redaksis Pse kam dushuar uh, trend uh, brenda profesionit Por uh, ishte kjo atmosfera e Ramazanit që Ne që agjëronim, kishim atë interesin e pjesës që s'agjëronte, sa po që do të agjeronte dhe ishim në presionin e pyetjeve po ku, po si, po që kur hapet, si është kjo, si është ajo. Dhe aty i gjenërasti pastaj, tu është që shiko, agjërimi është ok, është gjë e mirë, por është, si më thënë, një pjesë, një pjesë e fesë, një pjesë e fesë, jo e gjitha, është një piesë, sigurisht që nësore, nuk ka të është në boshti, një për e boshteve të asaj, sepse gjësa është dhe shtyllë e saj, por që ka edhe mëtej dhe dhëtë më me pa edhe mëtej, sepse gjithë problemi është që për një piesë është agjerimi dhe duke të sikur e kam plëcua të, të... raporti me Zotin, ose por që ka akoma dhe mëtej. Ndaj dhe unë du zjerohem në këtë aspekt, du dajlë edhe ke, ke Uh, ke faktori fe, ke faktori besim uh, në jetën tuaj, me sa ka ndikuar, du thëmë, e keni pasi një të vështirë të shkoni për shemull, oke, okay, dakord, uh, a gjërimi është gjë shumë e letë në kuptimin si praktikim dhe është gjë shumë të rejse, pra ndaj ka njërës që shkojnë uh, letësisht të agjërimi, por e kam pak të vështirë të shkëtë të namazit, <laughs> po e marim atë që është njëndër Shtyllat, por, është gati baza e, e. Keni pas ju një loj droje, ose një loj vetëfrenimi, ose një loj pengese psikologjike, pra që, okej, okay, unë e gjëroj, por, a mund të avancoj edhe më tej? Po, bësoj që kjo ka qenë së në fillimet. A gjërimi ka qenë maj letë sepse po. agjerimi të pakëtën aja pjetër obligative... Sepse është obligative, dhe festë, po, sepse ka dhe përmasën në një festë e kolektive. E, e një festë, pasaj pa, është vetëm në një muaj ku fizuar, po, pjetër obligative, po flasë. Edhe në muaj tjerë nuk je i obligume, ndi. Ndërsa namazit që të përtjel <coughs> gjatë gjithë vitit, gjatë gjithë jetës, është, është sfidus të mendohët në momente që nuk i tërmë të. të. Shijet si një problematikë. Ta si do të si do të jabëj vendin, Po këtu në kam një pun ka që si do ta bëj këtë zgjidhje. herë, pa vetëdijshëm shes që kanë nxjerr probleme të paçëndra. Han më e unë çu shpoj me shkon ku drekës në xhami, po më falun pun. Po çu shpoj më falun pun, se s'ka një dhomë veçantë. Po ju duhet një dhomë veçantë, as nuk duhet një autobus më fal, apo din. Në, Mundosh më gjet një vend ku është më i lirë dhe e kryen obligimin. Domo probleme që vinë atë friksojnë. Të friksojnë shumë ka fillimi. I ki sfida. Po për të eriteve, unë më ndaj që islamit të kënë, që ka pas, është përmisimin në gjithë dhe sferë tjetës time. Unë besoj që, unë besoj fëqishëm që unë jam ideal më e mirë për prindit e mi, unë jam një bashkërt më e mirë, jam bab të ashtë besoj që jam bab më e mirë, besoj që jam profesionist më e mirë, besoj që jam koleg më e mirë, sepse në fund ditës feja edhe edhe rritet që janë vendosur prej Zotit kam për qëllim ju t'ia vështirësoj një jetë më mirë. Ta bëj njeriu i dal. Prandaj jo edhe ne jemi të obliguar ta ndjekum shembullin e njerëzimit, profetin ton. Sepse ai kishte të balancuar ato gjëra. Kështu që më mendoj që kjo është ndihmë shumë i madh që ton ka pasur Islami. Ndoshta jo ndoshta, po pa, pa dyshim që unë kam nevojë shumë për të përmisuar. Kam nevojë ndë për t'i kuptuar e ndë mësimës. Nuk do të përfundoj kje vetëm se me vdekem. Andaj në shumëm edhe edhe të hadith e profetit që vinë. Edhe të kë gjuha e koronit që Zotë i bjerën dhe komunikon me, me njerëzit, është një gjuqë që atë që është mirë, nuk e lenë kur të relaxohet që të sot. Andaj është edhe hadith profetit që dhe të, ka njerë që afrohen gjenetit dheri sa një kutë, një njësi motë asoj kohë, edhe mund të ndrojnë rrugë ose është edhe kundërta. Realisht për njërin që mund ta ketë humbur rrugën. Zoti nuk e mshël kur derën e pendimit të kthimit. por nuk e lën as derën e relaksimit. Edhe të pushimit as atij që është në rrugë. Ndaj njëri prej djetarën islam të të shumir rruga drejtë zotit është rrugë e gjatë dhe ne ecim në të në hapin e breshkës nuk u jo në kur jonë të mërim fundin e kësoj rrugës por të vdesim në këtë rrugë Bukur E ke pas në vështirë këtë momentin, pra për ta ka përcyër, për të mos vetë mi aftuar me, me Ramazanin, por edhe për të avancuar më tej? Po, kërë e kom kuptu që nuk të mërë shumë kohë, pa këtë kështë të problemin të shumit, sa njerë dhe është koha, <laughs> që e thonë së kom ko, së të mërë shumë kohë, të mërë shumë kohë, kështë që, që faktë kështë e mas pak të të mërë ko. Së të mërë ko, të telefoni më të marë namazit, probleme kështë me pas të kejtë më nga. Dhe më kohë, telefon për sene, të ke fundin, më shumë sene të kota, e në mas dhe shumë pak ko të sidomos po them kur jeton me namaz edhe ti e ndjen gjithmonë e din që diçka s'ke bë. Çfarë s'ke se sepse paske fol drejtë. S'ka do kofçi të ka ne ke bën ai punë të mirë, ke kina ki ai ofertë mirë për ai punë, varet për drejtimin profesionit që e ke, po gjithmonë diçka tjetër mangë. E keni takë me dikon ama diçka që e shef se si e mirë, çka ki ka kaluar këndia. Por e merr kështu e do të thon shumë në rregull. Edhe besoj që më paskon namazi se ja, agjerimi vesh një muj këtë kishin bo namaz apo do e shkon shumë alet për këtë që thonë një muj po bëjmë namaz në rregull po kjo për drejtë është çdo ditë zoti e ka lënë që na për më me, me jetu me këtë punë edhe unë besoj që shumicën e raste do të thotë jo gjithmonë po sa që bën njëri namaz në shumicë të rasteve kujto, e kujton edhe vdekjen e kur e kujton vdekjen besoj që bëhesh pak më i mirë zbutesh pak tek vogu shojmë vorrim këtë heshtin më i dorsom këtë çon po çuçi Bukur e ke kapë si po gjithë po, djithjith... të eshtur. Do të krejtë që aty herët avonë, që aty është vendi. Që që zbut të bënë shumë, që që thafë marë, të edardani të bënë për në me të bënë një familjar shumë atë një, për gjithësi, me kitë familjë, me varët me non, me babë, me nonë, me vla, motor, me kënjë, e dinë rëndësinë më shumë, ti e i butë. Mu dhe shëshni jam a bëjnë kë që e bëjnë që e konë të kitë, kitë e konë që që bën, që zbutë, kë që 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 e bëjnë, qaj e që nështë më ka zbut, faktikisht që edhe më ka bëhë shumë më të kujdeshëm, edhe më vonë kër e këmë bëhë në rituajnë që e këmë kry obligimin e haqit, e di që prea të ajkuhe për në mejë më shumë më ndryshe, se sa nështë edhe këpë që këmë bëhë namat, se këmë bëhë gjerem, po konë kër këmë shku në haq, prej kër e më këthio që për në mejë këmë ndryshe shumë. Se dikush tët, shumë herë, që pëta shpi temë dhe për shemë dhe haqë jësë të me shku në umërë, unë shumë i ri, shumë herë, dhe shumë i të njerë dhe nështë shtrive, sidomos. Po, na nuk e dim kur është vonë. Që që ma mirë është ma herët, po edhe nëse shkon ma herët, kime uruj për gabimës, po thomë që tash kime u kjusë kime bo gabime. Ajo së më ndollë, për po, dresa e njerë i që gabën, po ma i mirë është e që pëndohet. Po, aty ty kime gabu, po kime uruj për gabime më të më vaja. Unë e flasë për vetë, personalisht, që që gabimet ma gjithmonë më një mërujtë. Atë vogra me dje, pa dje, kom bërë zotin a faltë. të si shumë këto të thema dhe më thonë kërë bohëm bashkë, bohën të akrioj një personalitet që ti faktikisht për e me ndihesh mirë me ato që je, je komodë, edhe faktikisht e dim vetën që nështaj nuk i bën pa drejt dikuj punë, nuk i bën kush do qoftaj. Në lëllë të spëfoli veç në profesionin tonë, për shdo profesion, i është shumë a mirë. Edhe vetë të në kur takoj dikën që e di që është besimtarë, kër e di që e me të të dygjysh, i tutë nga pak. Ska do kofë që mund me ndryshe, nuk i dijet, për si do që tjetë, kur e din se ndoshta është djalë që bën namaz ose që e njeh se është fetar, faktikisht ti i beson më shumë. Ëh, sepse biseda ka marrë dhe një trajt bash bisedimi, pra emisioni, edhe un mund t'ja lejoj vetes që të dal nga pozicioni i ngushtësisht i pyetësit, por dhe nga të kaloj edhe në pozicionin e atij që edhe mund të pyetët, sigurisht un nuk kam pse a bëj këtë vetes, por Erofyet uh, ato eksperiencët personale, uh, kam pasu një eksperiencë shumë interesante me ato pjesën e ndërmjet me midis uh, Ramazanit edhe Namazit, sëpse një kolegu im uh, gazetar, që s'kishte asë një lidhje me fejnë në besimin, e kishte dëgjuar islamit ishë si fjallë, s'kishte lidhje. Uh, gazetar i njohë në, në Tiranë, uh, rastësisht i bje ajo rruga për në haqë, por në kuadrin e një kuriziteti për ta parë, pra jo si haqë klasik, shkon edhe kur këthehet, ishte i tromaksur në kuptimin e mirë fjallës, pra kishte ndodhur një tërmet brenda vetës. Tha, unë kam një orëzotin, tha, unë nuk e dhja. Tha, thot, më ndimo pak me literaturë, kam pasur një bibliotekë shumë të pasur, edhe fetare, pavarësi se ajo nuk ishte shumë impact në jetën ti me reale si, si ledzim, por eksistonte. Edhe i përgatis një takëm librash, që e apë të në dhe fillon dhe ledzon me etje shumë madhe, dhe një din për po i fales, jo, i thëm, më e e të po t'i falja që joj, të nuk faljen, sëpësa e kishtë e filluar të falje, edhe nuk e percepton të dot, a sa më vurit dhe në pozitë vështirë, Si ka mundësi që s'falesh? Unë po marë islamin nga ty dhe ti nuk falesh, është një paradoks. Dhe ka qënë ajo cimbisi e parë, si me thënë që edhe unë të filloj të mendoj për këtë gjë. Pas këmë një e e, e, Po mund të thuesh, edhe sot kërë e kujtojmë, sepse imi kolegi, imi dhe miq, imi vlezër, edhe sa herë e kujtojmë këtë, këtë lojë historie ka që zveçanë të mënyrën pra se Nuk është një mënyrë klasike për të kaluar për të futur në besim, ose për të aprej kur besimin, e, edhe kujtoj haqën, sepse edhe në eksperiencën time, ka qenë një haqë që ka qenë shtyse madhe, kanë qenë periuda me fjallë në dilemat të mdhaje, dhe ka qenë një shtyse e zakonshme për të shkuar të ka i qepja e, e besimit si, si praktik, se pas taj rrugë e vedisimit është i gjatë jemi në atë pozicionin e breshkës, kur thua, po? <laughs> <laughs> po? Jo, është një eksperiencë shumë në gjajshëm, dhe mu ka ndodhë po thua se njëtë, kështu i folsha un falja xhumat në atë kohë. Kisha kisha një hori për fen, por nuk falja nuk isha namazi i rregull. Mm. Edhe në shoku im kështu un të i fol, ai filloi me namazin, filloi ta fortë çka tha. Mund ta bëj ti po e marr që kjo tha se çka kur po pret, po pret më ty shpallja, shpallja, thosh jo s'po pres. Edhe pejtë, zidje, një nga pe nxitje më doniherë vën vën doni Sepse kam qenë ndoshta në comfort zone, po e xhimon, po di diçka rrëdhë kësaj pune, ndër një vynë kje shkundja, vynë kje këmbana e, e duhet bëdë një apër para, duhet e të një apër para, duhet mësë nalit kjo hapi breshkës dhe të asë rrugë për drejt idales, drejt zotit. E, e, po e kujtoj këtë periudën, këtë haqin e parë që kam bërë, sepse dy erë kam qënë haqë dhe kur thonë që haqin ka së provat e veta. Ka edhe realisht ka, nuk besoj që ka pas në një që e ka përjetuar dikur dhe s'ka sprova të veta. Ka sprova dhe më kujtohet sprova ati hadë gjithë parë ka qënë sepse në jetën politike shqiptare sa kështë ndodhë diçka dhe unë u gjinda dhe si gazetar në atë dhomë në kurinim, sepse ishte njëri dytë pësës dhe njëri lësëis. Ishte zyrtarë, kështë në ardhur në hadë Nëmë e liqë ishtë në ato grindit e tyre politike, po njëri për atyri që ishte dhe e, prefekt i një, e, një zonet një orë, a i tha, unë kam ardhur, tha në haqë, unë un, gjenda dhe unë si gazetarë në ato debate tha, dhe du t'i përkushton tha vetëm haqë, tha dhe nuk do marrë pjesë në si debatë. Po ishtë një burzotni, zotëni, a i pasaj u bën nga për mua që edhe unë të marrë këtë kura, jo dhe t'i thajmë kësaj i gjë, shiko, ju vazhdo një tuaja, se edhe unë do shkoj me këtë prefekti me këtë zotrinë që ka thënë që unë do të merë vetë me haqë edhe nuk do të merë masë i debat tjetër, e vërtetë e kujtoj se ka ndruar jetë a i, i burë, pisnik shumë, edhe të dy si me thënë u fokusuam të ka jo bota e haqët, bota e fesë, që në dha shumë që ka pastaj që ishte baza për atë, atë të më vonshmen. Me gjitha të bota e artit është një bot që ka së provat e veta. Nuk është një soj si ti është besimtar në një profesion tjetër, edhe besimtar në lëmin e artit. Pse? Faktikisht, Izet Begovi që e konsideron si avantajuese, sepse arti ka të me metafizikën, edhe besimi ka të me metafizikën, por në një farë mënyre, arti kryon dhe shumë idhuj. Edhe djetë që idhujtari është një pengesë serioze, po e themi që Artisti adhuron vepër në vetë, këngëtari adhuron krimi në vetë këngën, piktori adhuron pikturën e vetë, aktori, personajin e vetë, pra gjithë gjithësë cili, kompozitori, muzikën e vetë që ka bërë, është, është realisht shkru është sprov që vërtet artisti du të, du të sforcohet pak të gjejë vetë vetë në ekwilibër midis, pa tjetër edhe arti që libron, por edhe fesë pa i eh, pa i, i sfiduar. <laughs> e, pa sfiduar njëra tjetërën. O, unë më ndoj që po është të vërtet që fakti që artë i ka të bëve metafizikën. Në qasja në artë, është pak më problem së në profesionet tjera, po pak a shumë kjo, kjo problem është edhe në profesionet tjera. Shtu që feja shpesh hëtë të mësën si të bëllavachosh në këto probleme. Si t'i i dalësh kudisht që ti kesh kufitë. Bëllë ne e përdojrë ma të ne e thimë hudut, mm -hmm. edhe arabisht është hudut kufiri. Hudut Allah, ku është kufiri Allah, ku vendosët kje pjesë, ku do dim të afrenojmë vetën. Dhe feja ka këtë, këtë, jo vetën në raport me profesionin, por në raport me jetën. Do të dish, njëri është lakmitarë dhe mund, po të, po të mësë afrenoj lakmin e ti, a i delin të premë, që, që është aja. Andaj me që, pa marë para së Nëse njëri mund të ketë kuptuar bazat e besimit, dhe asoj një dhe rritë që Zotit ka dashë të mbrojtit që Zotit ka afruar njerëzve, më mëndaj që do t'a ketë shumë të letë mbrojt për këtyna. Pa më për asyru profesionit. Kështë që në doshtë në filin mund të jetë ma sviduse. Kjo po më vonë për mu nuk është sviduse. Për mu, më mëndaj që jam jaftuar ma ato siguri që i ka afruar mësimet profeti jonë, për të më mbrojtën nga këto, ma të sa kom po të arjaun edhe të pletirë, kolektë me tjerë që janë besimtarë, të, të kur kanë kuptu i din ku jenë kufit, dhe edhe Ramazani ka këtë qëllim, frenohemi për i diçkafit, të kuptuim që mund të frenohemi, frenohemi dhejnë e ko, dhejnë e mas, atë sa ka atë të, të zoti, pas ta vjeni iftari për gjithë mm -hmm. dhe gjithë. Dhe kjo është një shembull, ndonjëherë ndonjëherë Ramazani mm. <coughs> vetvetë është një miniaturë e jetës komplet. <coughs> po. Edhe më shembuj të tjerë. Mm -hmm. <coughs> Ëh. Ëh, bëre kom një një ndër ndër thirrësit e fesë islame në Amerikë, është Noman Ali Khan, një thirrë shumë i spikator. Ai e thot Ramazani thotë është muaj i stërvitjes. Do të thonë, a armisht janë fiktiv. Buka është armik në mm -hmm. Ramazan. Mm -hmm. Etja është armik në Ramazan gjërat që janë të lejuara, raporti me bashkëshortën është gjë të algjerimit është e ndaluar. Domthon për të kuptuar pas Ramazanit se si ndaj asaj që është armik i vërtet, dihet realisht ai bëkin një krahasim me ushtrisë. Ushtria gjatë serviteve të tyre armikun e ka efektiv, nuk është real. Është ai thesi i mbushur me me, me bal dikon edhe ai konsiderohet armiku. Por të servitur nesër në betejën reale, kur ai do të jetë pemishë pe gjaku. Pe Andaj kështu është në konceptin e gjëra dhe jeta vetë. Më në mësën të pregatitemi, pa marë para si profesionën, në duhet dim ku të frenojmë. Duhet dim ku të themi stop, sepse kjo, kjo është të premë, kjo është dalje në ljashtë në të shmëris njërzore. Por, janë është të vërteta ajo që thash, pra ka një sfit vështirë, kur je artist, kur je përket botës artistit në raport me fenë. Se përket kësaj punë, unë e mëndoj që, ndoshtë uh, të lona dhe zotik, që si më kona edhe shkaktar për të mirë. Pa. Sa so do që tjetë që i eftyrë publike, të ke fundit i njeri. Pa, pa tjetër. Edhe në një sen, vëq i frigona për kësaj punë, është vëq mm. vet me një kom që me ju rujtë, shpesh, thonë vetë me vetë, thonë mos zëtë, mos bona, mos dogë nësi me një Kur dalë me jetë, kur të raportë, por të shabu zë dalë, në kom shumë tjetë, qoftë që në Ramazan, me prit pitalka, me prit me blej bukë para furës ty shpresin krejt për asë dhonë, kështu që nuk është diçka që unë e komë diçka daloj, po ato që nga ka dhonë zotin autoritetin që nga dojnë njerët dhe nga respektojnë, unë shpresoj edhe besoj që të bomi shkaktarë vishë për të mirë, që dhe ata të jemë në një shembul di mirë për ta, që ata të uzohën me një fjalë tonë të, të mirë, me një intervjith, me qka do qoftë, me një aktrim, me një kong, me qka do qoftë që na jo fërëjmë aty që atë për të keshë më së kemi shkaktarë. Kështë që unë e i të kësa i shka i tutë me ndje Kom që bele, kom pas problem me dioptri me sy për larg, një kod gjatë, edhe syza nuk më bajisha, përveç e kur me të vozitë, me, kjer me kjerë me makinë, përse që e kom hek dioptrin me, me laser, mm. për njerë syrë, jo për syza, se syza të bajmë edhe dillë, i shumë normal, sot i shka, po nuk i, i mërësha gjithmonë, edhe këm pasë rratë përshemot, këm pasë ty në qëtëtë, tim ki pa mu, se faktikisht e unë e ti, po e kësë ju dorën të këmë që dhe në ka thonë që sëmë foli. <laughs> Alde, shumë jem tut për këtaj punë, që më të mendojnë që së përdu me i foli, a faktikisht mm. unë si këm pa. Ka pas shumë rastet, shumë ta ka pas. E, qoft koncer, qoft aeroport, ndryshme, edhe kur kemi shku dikon, qoftë koncert, qoftë në aeroport, qoftë, së përdi ndryshme, dhe Nëse dërdoni ka qenë ja, çaj ja, si si ja, të po, po javë po, po, dhe, dhe, se... po, dhe, dhe më ka këshir këtu ajo na shtaj ka çu dorë akon çunë kështu si me thonë si vetë një xhamat ti që dërdoni apo kupton po më jepi çu me muzikë po vetëm rregull po përshëndes sallon ty po ti është dosh me bëu dioptrinë kom hek për arsye veç në folë dhe më kon sa më i që mos më dogu mendje malt ata që më dojnë ata ata që nuk më dojnë arti e ka dhe këtë rrezikshmëri sepse duke dhënë një rëndësi publike pastaj e jo mund tjetë një, mund të ketë një ndikim edhe të këtë pjesa e një lojë mendimansie, që është pjesë e dopsis njërzore. E ka dhe këtë risk, si me thënë, të këtë qështja e besimit, sepse edhe unë kam pas shumë raporte për shkak të profesionit me, me njërës, së si mos të skenës, edhe të, të muzikës, edhe e kam djerë dhe e kam prandirë këtë, këtë hendek pra e kanë dashur fejen, ma i kanë shperur interes të afrohen, por që është një mali math, që është i mbrujtur edhe me këtë famën, është i mbrujtur dhe me pengesat tjera të natyres, të natyres, të natyres artistike, po themi ne, por jo në thejlë artistike, po të natyres psikologike, që arti, që fama, arti, që oz, që a, fama, njëra tjetra, edhe, ama ka raste kur të individve që e kanë gjetur këtë ekuilibër, e kanë gjetur dhe bashkëtojnë njërë zëkonisht mirë, së që është rasti një kolegu dhe një vlajtonë regjizor me emër, i cili gjithashtu është njëri i gjamis, është njëri i besimit, është dhe një regjizor që ka sukses pra është e kanë të ndarë aktiviteti mi disë skenës dhe gjamis për e themi kështu, por që ka gjetë një ekuliber dhe ju a jep hakun ju jep hakun të dyja dhe. Egziston me që e, vjen nga bota aktrimit, egziston një e, Nuk është e përhapur, por e, është një analizë ose një këshilë që një riu mund të bëjë vetë dhe vetës ose mund të jabëjmë gjithve që feja duhet jetuar dhe jo aktruar në mënyrë. <laughs> nuk e di nëse e keni medituar brenda vetës të, sëpse edhe aktrimi në vetë vete, unë kam qenë dikur i thari Diderojt, i shkollës Diderojt, dhe e hodha te Stanislavskin, por prapu këtheva Stanislavskin, sëpse Stanislavski uh, nuk uh, Stanisati ishte kunder aktrimit brenda aktrimit. Po, është më i brendshëm. Pra, më i brendshëm edhe në... Si e përjeton këtë loj dualiteti? <laughs> realisht, realisht, ndje një bërsh në Tajsan <laughs> Sepse ka qenë një rrugë mirë për të kuptuar fejnë. Hmm. Në qasja që, që bën sistemi Tajsan Islamsit, shkoda Tajsan për aktrimin, është një qasja interesantë edhe, edhe në përdori at, atë metodë shpeshtë dhe njetë një analizë edhe të motivohen më mot, uh, veprimet. Sa i thafë si ka një, një kapitullë të veçantë për motivin, mm -hmm. për pse, mm -hmm. pse po delin s'kejnë, pse mm -hmm. po e bën këtë veprim, mm -hmm. pse po e bën, pse e bën, pse e bën. Edhe kjo ka qenë një metode mirë për meditetën, këta ka dhe feja. Këta ka dhe gjua kuranit. Mm -hmm. Të pytë. Mm -hmm. Allah është përshë e dhe të dhe një dhe me pytje. Mm -hmm. A keni menduar ju këta, a keni bërë ju këta të qetë të qetë në testin e sprovës, se ato rëdëtyra të matematikës, formulat e taktuar që pasi dhe rezultati e bën provën në rezultatit. Edhe thash, ndje një, një bërgj moral në Stanislavskit, se kjo pjesë më kanë shumë, për të kuptu shpesh herë veprimet e njerëzve, veprimet e mija, para pas pasajt e tjerën dhe Edhe dhe më ka shtime me ditu shpesh herë. Po kjo pëse hu bërë, nëse flasim, kishte fjalla pra gjërimin në rinikë, është është bindi ndaj Zotit apo është një sfidë që vjen si ndikim kolektiv. Dhe të ndoshta fillimet e mia mund ta kem bërë në këtë në kët motiv. Haj si ndikim kolektiv edhe sfidë të jem me Zotin sa ai shoku im atje aj pa xheram se mos xheroj edhe un që nuk është kjo motivi që duhet të jetë për Ramazan. Mandaj kemi të udasta A Slavskë. Alem po çka mos është ai shoku që zotë xhereti? Zotë bëhet ti? Mm -hmm. Prandaj, realisht me shepërmende, ndjej një bosh moral. Duke që ndruar të, të, të këpërfilet, ju për po lëvroni shumë ilahin, lahin, si, si gjeni, është gjeni interesante, i Mu për hirtë par, i kanë ka tash me bëma ademin, A tematika fetare, ka në tema sociale, këmë bëtë gjithë prej kohës kërë jëmë uzu faktikisht, a i lahi për e rëtë parës, pas në e përvojtë jetër, këmë dëgju gjithë mohën, për jëmë e bëhë Të që tash kjo e para që e kemi bo me Ademin është një tekst që e kemi bo vet, mm -hmm. një melodi që e ka bo një shoki joni, vla joni, kreshniku, kreshnik avdiju. Pa, kreshniku, pa. Edhe Ademi ja ka bo në hakel në njërën e vetë, unë e kemi bo pjesën e repit, kështë që <laughs> është e eksperiencë dhe më dhonë për herët parë. Kem... Interesant si teknikë vokale, mos harojmë se është e njashme deri diku, deri diku me polifoninë, sëpse bëhet fjalë ku vetë zëri, registri zërit i ka të gjitha i e zauron edhe instrumentet dhe gjithë shka që janë mungojnë fizikisht, por i kompleton. Edhe du jetë interesante në kuptimin artistik, fjales dhe kuptimin profesional, që gjithë shka ta shfaqish ma në zërit, e? Po, po tonë për e parë, ku pasë të rastet që kemi pasë tematika fetare të ndryshme, po për e parë, po pa muzikë hish, kjo ku kom përër të parë Ilahia ma Ademin, që edhe ati ja kom lëndori, kom më tonë, apelëm kështë ma bëjke, thosho le që duzë tonë e zdi. Mu paskon, diçka që këna mështi, që këtë li, këna mështi, sharkia, diska në instrument tjetër, e diska më tonë, po pa, pa, për dresa nuk ka kur farë instrumenti, thosho që është mas smirtit të, të ki bot gjithmonë, unë tua dhe që kom dëgjua, që që ki bot di. Kështu, që që unë kom pas pjesën rapë, Se për e rëtë parë me në dëgjuë rap dhe me pa në i pa, pa diska, a ma ka dole mirë edhe besaj që ka më pëllqy gjithmonë, jo veç këtë Ramazan. Rapi lahi. se për, për këtë arsye dhe e polifonia konsiderot më regulli, pra sepse gjithë shka është me teknikën e zërit, me bukurin e zërit, me kantilenat, me gjithë shka në fjallë është e bazuar këtu. Uh, duke qëndruar të aktrimi, do të pëllqente ose të të reqin fabul tek islamit, tek historit, e profetve, tek gjithë historie islame, e kumëtit profetik, gjithashtu për ta për të ndërtuar një një skenar. E, po, po, realisht, deri vune këmë pas problem të dojtë një shka, sepse Korani është të regjim më të bukra të vendosër atë. E dhe shumë shpesh, atë kinografie ka mos shumë për i saj. Në nëse e shë, kënë këfu panda. Pa. është historia e Musës e marrën komplet, e adaptuar për rajonin rajon në e tyre, por që realisht është çaja substanca. Edhe edhe tematika që kanë ardhur në Kur'an. Jan tematika që masë do të më thonë Shakespeare po të çapë unë diçka. po ka, ka shumë ka shumë uh, shumë tregime që më tërheqin, më bëjnë bajn, është është një Një të regim që të regon për, për festikrin e besimtarit është në një gjari në Sirit që më ndoj që kishë mund të me ujnë skenu ose me u realizu e, filmës dhe dishka e në gjajshme, është një, një histori shumë e mirë. Po, ka dhe shumë histori të tira. Moralisht, shumë histori. Ketit e Profetit është është uh, nga së mumë së për mumë. Në mumë të reqë, personalisht më të reqë, uh, hud bjelam të mirës, edhe kur uh, e imaginoj të interpretuar, të interpretuar nga një um, artist, në pesh, me me forësit <gjubi> të predative, një fantastike, është është Sokratën bi Sokratin, në po e themi kështu, nëse i referosh në do një monodrame. Un, ma kujtove, shpresajnë të ardhëmën, të paktën, unë do të bëjnë që në temtimin personal, pra të hëtëbërnë në të mjë, se të është shumë goditë edhe për mu ka qenë, vazhë të mjështë, dhe mua në këmë një, një herë nga një person që e din dinde përmendë gjithëm, mm. dhe pa fushin e interpretimit heqë, ishte aqe fëqishme. E fëqim, pa fëqie. Betëm përmbajtja, e thaj. Po. Edhe, atëherë për ta imaginuar, si kur këtë kështë edhe një fëqi interpretimi pas. Mm -hmm. Qëfar këtë ditë të bënte, sepse është shumë e fëqishme. Realisht, hytë bjelam të misë është përmbledhja gjithë tiris për fejtës, e sërëm. Kështë që po, do të amarë për asysh këshilën që më datë. Edhe këta. Mirë, unë ju falenderoj për këtë bashkëbisedim do e quaja, shumë të këndshëm. Uh, sepse shkriu ato ndarit e pozicioneve nga pikpamja e një moderatori dhe të fëtuarve të ti, të pyetjes dhe përgjigjeve klasike, edhe u shkrije gjitha dhe me atmosferën e Ramazanit. i uh, uroj suksese në gjithë karirën të uaj, dhe uh, me që jeni dhe persona publik, dëshiroj që të jeni shkak për... Uh, për hapin e smirës, për hapin e zdretës, për hapin e së vërtetës. Unë e ledzova këtë loj kauzët brëndshme që e kishtë dhe Ariani brënda vetës, kështu që duke uruar një Ramazan të këndshëm, do ju rojë gjithashtu dhe sukses në jetën tuaj profesionale, familjare, individuale dhe gjithë shkatë të dojë zemra. Bashmiro Takovshim.